Vetë në pako pas vendosjes së barrierave mbrojtëse në rrugën Koç-Pogradec, një pjesë e konsiderueshme e sinjalistikës që shoqëron mbrojtësit anësore të rrugës është hequr ose është dëmtuar. Ndodhemi këtu në aksin rrugor Koç-Pogradec. Siç duket edhe nga planet, sinjalistika e vendosur në barrierat mbrojtëse të rrugës është mjaft e dëmtuar. Duhet thënë se këto barriere janë vendosur vetëm në vjeshtën e vitit kaluar dhe ato janë mjaft të dëmtuara nga njerëz të papërgjegjshëm. Përgjatë këtij aksi, duke nisur nga vjeshta e vitit të kaluar, është punuar për vendosje të sinjalistikës dhe barrierave mbrojtëse për ta sjellë këtë rrugë në parametra bashkohor. Dëmtimi i sinjalistikës është një akt i dënueshëm, pasi mund të bëhet edhe shkak për aksidente rrugore.